Nevruz Nazarko është vlerësuar me titullin qytetar nderi nga Bashkia e Kolonjës. Personaliteti kolonjar i cili rrjedh nga familja e njohur Nazarko, prej vitesh jeton në Amerikë, aty ku ka mbajtur pozicione të rëndësishme drejtuese. Ai ka qenë këshilltari kryesor ekonomik për disa bashki të Detroit, e më pas vijoi me pozicione të rëndësishme si drejtor kabineti, drejtor ekonomie si dhe drejtor në sektorët e policisë së këtij shteti. Nevruz Nazarko është një nga personalitetet shqiptare, jo vetëm kolonjare, është përtej shqiptare që diasporës tonë në Shtetet Bashkuara të Amerikës i ka dhënë një dimension krenarie, dal nga rreshtat edhe nga suazat e kornizave shqiptare. Fluturimi i tij në vendet dhe postet dhe momentet më të rëndësishme drejtuese të Detroitit nuk e ka shkëputur fare nga vendi i tij, nga kolonja. I emocionuar, i përunjur dhe shumë falendërues për gjithë jetën. Mesazhi është që njeriu gjithmonë duhet të ndërrojë, por jo vetëm të ndërrojë, por edhe të punojë fort, të jetë i lidhur me vendlindjen dhe asnjëherë nuk do të haruar vendlindja, duke pasur parasysh atë, është një thënie shumë e bukur që çfarë është vendi që ku ke lindur është ai vend nga i cili rritesh duke kërkuar të largohesh dhe plakesh duke dëshiruar të vish prapë. Sot Nevruz Nazarko është një nga personalitetet që mbron të drejtat e shqiptarve jo vetëm në Michigan, por njihet edhe si një kontribues i vlerave koloniale dhe promovimit të tyre në diaspor.